Zhvlerësimin e euros, kryetari i Partisë Liris Ilir Meta e lidh me ndërtimin e kullave në qendër të Tiranës, e cila është bërë kryeçështje e ditëve të nxehta të gushtit. Edhe pse Partia e Liris nuk ka dalë asnjë ditë në protest për kullën 65 katëshe, Meta tha se fokusi kryesor i opozitës janë inceneratorët. Sepse sa më të larta kullat në Tiranë, malet e betonit në Tiranë, aq më grop vete euro me leku. Aq më shumë fuqizohen një pakic e lidhur me qeverinë dhe ata që japin kullat, lidhur edhe me gjithë ata të cilët pastrojnë parat përmes industrisë ndërtimit, edhe aq më të pamundura, aq më të shtrenjta janë çmimet për qytetarët e Tiranës edhe të Shqipërisë. Megjithatë, Meta i ka bërë thirrje Berishës për një bashkëpunim më intensiv për të denoncuar dhe përballur aferat e qeverisë. Fuqizimi i opozitës është në interesin e tij, në mënyrë që të balancohet sa më shpejt kjo kapje e shtetit, të cilën më shumë se kushdo e ndjen vetë qytetari që është bërë më i pafuqishëm dhe më i parëndësishëm se asnjëherë tjetër. Gjatë protestave përpara kantierit të kullës 65 katëshe, janë hedhur akuza se Partia Demokratike dhe Partia e Liris kanë heshtur dhe nuk protestojnë, pasi janë aksioner në malin e Tiranës, ndërsa si justifikim po përdorin tezën se kulla po përdoret për të tërhequr vëmendjen nga afera e inceneratorëve.